edhe tash na i pa të më thonë, shikoj se është rreziko real, do mon, ka pas raportimi që ata qarkulloheshin a ne, e të jetë, të gjithë ne na kanë thonë edhe pikon në 10 orë po ta publiku edhe emrat e tyre, nëse të kujtohet. Kon studio toni ke po. Edhe pa të qenë intereson, do mon, sepse pretendua ke pa reagime shumë ndaja në Serbi, nëse të kujtohet. Po, po edhe këtu na tallën. Nga opozitar, më kujtohet një aktiviste LDK-s. Ka qenë shantaj, të mon, këta i bënin thirrje prokuroris, po më arrestu mu, për shkak se i kom zbulu emrat e këtyne kriminelve. Ose arroti, të mon, ka që ka shku niveli i pa përgjësis politike. Për LDK-n e di që LDK-ja ka informacion dire në hyrë në voshtris, pe i voshtri e asaj se se din që ka ndodhë. Për LDK-ja dhe AK-ja kanë informacion që ka pëndodhë atje, por që këta e kam pas një kufizim se kam bashkëpunu me Radoqiq ngush për para. E kam pas pak edhe dëst ato, e kam pas një farë kurzimi. Kjo është realiteti. Ta është kanë ndryshu, do mon Radoqiq së është guvernator atje, do mon atje qeverisë shteti Kosovës, gjdo qytetar i Kosovës ka drejtat barabarta, shteti ka për detyrë me ofru paqe dhe siguri atje, edhe mi mbrojt pronën edhe lirin e lëvizës të qytetarëve dhe shteti Kosovës për i krynë detyrat e veta. Tash të pak naqërit në këtë rast janë Serbia edhe Vučići. Populli Kosovës duhet me pas parasysh. A i zotrio ka qenë përgjec edhe gjatë vitit 98-99 për propagandën e Miloševićit. Kosta që e rrethon ato janë ish generalet që i kanë kry masakrat në Kosovë. Ish kosta elita politike e përbër nga tri katër shtylla, një është ish sigurimi shtetror i Serbis, kuadrët Bias, në më që përfaqëson Aleksandr Vulini, që ka qenë zëdhënës i Mira Markovićit, gruës e Miloševićit. E dyta është ish generalit e ushtrisë që po ashtu kanë luftu, e treta është ish aparati policor, dhe e katërta e ka elementin e propagandës mediatike që po ashtu e ka përdorë Miloševićin atë ko. Të gjithë i kitë në gjashme të rëtheku me këto. Dhe këta paracisin rëzik, une i pasho si rëzik, jo vëtë për Kosovën, për kretë Balkanë. Për aqë sa e një forcët e njëta vazhdojnë në Serbi, ne gardën duhet me majtë lartë, nuk zujmë e ullë në asë një moment, njëtë në ko, ne duhet mësomi me këtë stil të jetesës. Nga brenda, ne sigurojmë demokraci dhe liri ekonomike, vlerat më të larta njërzorë dhe qeverisës ne i adoptojmë ashtu se që bojmë bashkimi Europian. Por që të njëtën kohë, në gjashëm se që bënë Estonia, Letonia, Lituania, ne duhet mësomi edhe mu zhvillu ekonomikisht, edhe me qenë demokratik, mirë po të njëtën kohë mu balafaqua dhe me një rëzik që nga kanosët, pra sa nuk kanë ndryshim të pushtetit në Serbi. Kjo është qasja që ne duhet a kemi, se së mundem i ndryshe. Zoti Mujarë, që ka pëndodh atje? Për shfar grupi po flasën parlamentimin që tha kryeministri edhe... Sa ka qenë kryeministri, ka pas informacionet që i ka dhonë, kanë qenë të sakta, shkrimet kanë qenë të detajshme, aqë sa ka nevojmë i ditë populli Kosovës, edhe kanosit vazhdojnë, unë pesoj që... Oshë serios e ndi kuj kërsim, do mon, eksiston grupi ati që të rëziku. Rëziku tash jënë, se ata e kanë hup